Ahmet Hasani për 50 vjet u mor me aktivitete të ndryshme sportive e me theks të veçant si trajner futbolli. Por vojën e tij prej gjysmë shekulli, Hasani vendosi në një libër të cilin e quajti Misioni im jetësor, 5 dekada veprimtari të kulturës fizike e sportive, për të cilin thotë se si ide i erdhin nga ish nxënësit e futbollistët të cilët i trajnoi. Punën kur kom fillu në Ferizaj, me trite Ferizaj në vitin 1983 kja ka ndodhë, me gjeratën e parë, me cilët kom bo seleksionimin, kanë qenë diku një 400 diska, 470 sa maj menun, edhe kom bo një seleksionim të mirëfilt, seleksionim thukë, si thujnë pedagogët, edhe kemi arë dhejtë një i kim nalë herën e parë, diku një 70 futbolista, 3. Mosha do anë ka qenë viti 1971, 72, deri në 75. Do anë kanë qenë pioner të ri edhe pioner të vjetër. Edhe me thonë drejten, vitit e para, edhe ata nuk u gjendën mirë, se për herë të parë, edhe unë isha pedagog i ri në atë fush, kisha trem në punën time, mos po bëjnë dhe ne i rezikim. Në ngarkesave, aty i kisha akcentin kryesor, po ja që dolin vitin e tretë, me qatë gjenerat isha kampion edhe fitusi kupës. Edhe në Kosovë ishte problem më mujë dikush. Po ja që gjeneratat ndroheshin, disa avansoheshin për junior, disa për ekip parë, këtu që fillun ato frytet që i kom shiju vetë, mas ne edhe vetë kalova junior, mas ne kalova edhe me ta në ekipin e parë, me të njëjtit, që është një botim atje në liber, i botës sëtë, kemaj goca e ka evidentu, kemi, me qatë gjeneratë kemi arrit një rezultat që 26 vite për para gjeneratat tjera me kry keqë sezonën pa asë një humbje nuk ka arrit në futbolin Ferizajas me bo. Hasani thotë se gjatë këtyre 50 vjetëve, futboli ka ndryshuar shumë. Kushtet, në rëndë por kushtet, për gjitha aktivitet do të jenë kushtet. Kushti por, kushtet qëfar kem pununa, qëfar kam tash këta trit, janë shumë diferencë e modhe, është si nota me ditën. Kanë tepia, kanë bari natural, disa të terene, me gjithë unë se preferoj, edhe se shmaj shumë këtë barin sintetik, por në atë kohën që është lujtë edhe pse terenet ka qenë shumë pa përstasme, por ka pas një vullnet të trit, ka pas një disiplin të jasë zakonshme. Kërë thamë disiplina, nuk është disiplina vetëm me orë stërviti edhe më kësy stërviti, po me orë stërviti edhe me punu edhe me kryti gjitha detyrat, po edhe në loj ashtu. Të gjitha ato detyrat që jemi marrë vesh para lojës, kanë qenë qashtu të kjarta, qashtu i kanë përmbush trit, me përpikri sa vërtet nuk kam asë një koment edhe asë një fjallë të zezë për atë punë. Ndërse sot përsho në Ferizaj, për shumë, qytet që i ka dikon bi 100.000 banorë, me rrethin po flasë, është interesimi shumë i pak të tyne. Po marrë militarë në klubin e Ferizajt, se për cilë vazhdimisht futbollin, po morëmi shumë lojtarë për jashtë. Në vend, për shembull, e kemi hazër shtofin, veç me rendite, me përgadit. Hasani uron që Kosova të bëhet shteti mirëfillt dhe të korë suksese në çdo sferë.